Përshëndetje. Sot do ju tregoj se si unë bëj thonjtë mi me gjel. Në fakt me poligjel. Thonjtë mi për momentin janë këta. Se sa pak kam hequr gjelin e parë. Dhe tani, na duhet. Këto tipsat që vihet poligjeli këtu brenda dhe ngjiten në thaa. Kështu. Okej, okay, doja të regoj hapa sapi. Na duhen këto që unë nuk e di për çfarë janë. Okej, okay, unë e di për çfarë janë. Kjo është për të prerë kutikulat. Kjo është për të pastruar. Edhe kjo, diçka pastron. Kjo është për të shtyrë. Këto limat që janë bërë duhet ndruar, ok. Këto limat, na duhet kjo furqja për poligjelin. Do i bëjmë këtë njërë poligjeli sot. Na duhet ky shkryrësi i poligjeli, që të hapet mirë poligjeli. Na duhet kjo është baza. Edhe ky është për në fund top. Kemi edhe këto poligjelet e tjera, por që tani këto s'na duhen. Një furrë pjeki për thonjtë. Ah, se harrova. Edhe një tap. A ka marr tap Sprite-i? Për të hedhur këtë gjën. Se s'kam ku ta hedh. Dhe tani vazhdojmë. Tani i pastrojmë këtë furçën. Këtë e ka pasur brënda vetë pako që kam bler. Nuk është e kam bler në i gjë shtes. Më i pak thojnë, po me këtë pjesën e but, sepse unë djeka, kam hequr gjelin që kisha, dhe kështu që janë, thojnë të janë gogja të gryera. Ja, kështu. Vazhdojmë edhe me dorën tjetër. Tani marrim bazën. Marrim bazën edhe lëmë. Point. Mos u mërzisni,
Se kur nuk po më mërzitë mund që po i bëj. Në fakt duhet që të kesh pak nerv, po. Nerv që ti bësh. Jo nerv. Dhe tani i fusim në furrë. Me kujdes që mos na. Edhe presim. Ndërkohë bëjmë çik më bet bashk. Sa ka shkuar kila që shijave në nga lagja e ujë. Kot, muhabet. Tinu nino nino na nona. Edhe kjo është pesta. Okej, do marrim punë me i dorë, pastaj do kapim dorën tjetër. S'do i harxhoj gjitha sotën. Në ratë parë marrim këtë tapën edhe hedhim këtë shkrirësin. Hodha shumë, po, nëjse. Tani, në këto momente marrim që se gjë, marrim furçën. Që furçën e kishim të këto, po unë e kam heqë se ta kisha më kollaj. Tani ta provojmë ta dhëmë me bismillah, se si dihet. Ja, kështu. E rregullojmë pak. E rregullojmë pak nga brenda. Dhe dhe fusim e pjekim. Në 180 gradë me ventilim. E ndjerë me fusim kur na djerë. Përveç zhgënjimit që mora nga dora e parë, unë vazhdova dhe dorën e dytë. Dhe dhe thoni ju, po ha, qëfar ke bërë? Kush është ai që s'kishte besim te unë? Për ta heqim këtë njëherë. E hoqim. Kush është ai që s'kishte besim te unë që mund bëja dorën tjetër më mirë? Ja. Deri tani kemi arritur këtu. Të vazhdojmë. Dhe mbas limimit, arritëm në këtë fazën kështu. Jemi akoma në ecje, po direkt këtu arritëm. Kurse dorën tjetër kemi akoma kështu. Vazhdojmë me dorën tjetër.